Mish, përshëndetje, shpresoj që të keni kaluar një javë sa më të këndshme, meqense filloi dhe shkolla. Por pavarësisht kësaj, unë kam parë që ju keni qenë shumë aktiv në rrjetet sociale, sidomos Instagram. Dhe padyshim që nuk ju kanë munguar postet e mbretit të Instagramit, Dam Vizerian. Të gjithë e dinë se ai është një përmeshkuve më të ndjekur në Instagram, pas jetës luksoze të shfrenuar që ai bën. Dhe padyshim që nuk ju mungojnë postet e tij në jahtë luksoze, në pushime të shfrenuara për krah kamerave më të bukura, që padyshim paguajnë shumë të madhe me parash. Por së funga e ka rëfyrë se pasurit e ti i ka ngritur vetëm falë pokerit dhe brenda një dite, Dam Vizerian mund të fitoj 12.6 milion dolarë vetëm duke luajtur. Por, i pyetur nga intervistuesit, a i ka të reaguar se ka patur raste dhe kur ka humbur, plot 3.8 milion dolarë. Me gjatë nuk u shmërzitur as pak, se ka patur raste që më shumë u shmërzitur kur ka humbur 5.000 dolarë. Është prehur mbreti Instagramit. Me 155 milion dolarë të arkëtuar vetëm në SBA, 323.3 milion dolar anë mban botës janë siguruar vetëm 2 javë në shfaqjen e filmit It Chapter 2, si filmi i cili ka thyrë rekordet të box office. Për të gjithë ju të apasionuar dhe adhuruesit e filmit horror më të frikshëm të gjitha kohërave, ku rolin kryesor e luan kloni, i cili synon që të pushqehet me ëndrat dhe maktet e këqija të fëmijëve, ishte pritur me padurim nga gjithë pasat e që të kam mundësin të ndjekim vazhdimin e ngjarjeve edhe pas 27 vjetësh, ndërsa janë shoqëruar që gjithë kohës nga parimrimet se ky film do të jetë edhe më i frikshëm se para arsin, ndaj mos e ndiqni vetëm. Besoj se të gjithë ju në rrjetet sociale në Instagram apo në Snapchat Story e keni marrë vesh tashmë për koncertin më të famshëm dhe më të madh që do mbahet në sheshin e Tereza, bëhet fjalë përfish për koncertin që kam të Capital T Time Capsule. Bëhet fjalë për një koncert i cili synon që të jetë një përmbledhje e të gjitha këngëve që këngëtari ka realizuar që në vitet e parë të karrierës së tij e deri më sot. Mirë po na vjen me një lajm të keq për fansat e tij. Për shkak të kushteve atmosferike, tashmë koncerti nuk do të mbahet sot, por do të mbahet nesër, më datë 27 shtator, dhe e ka publikuar në Instagram duke shkruar: "Fansa, ju kërkoj falje sepse siç e keni pa krejtë është gati në sheshin e Tereza, mirë për shkak të motit i cili parashikon Shqipër gjatë gjithë ditës. Time Capsule mbahet një ditë më vonë, 27 shtator, njëti vend e njëta orë. Sigurisht gjitha biletat do të jenë të rregullta, pavarësisht datës. Ju falenderoj shumë për mirëkuptimin dhe shpresoj që nuk kemi shkaktuar asë pengesë shkuan reper në Instagram. Falënderoj për të gjithë që me zor keni pritur koncertin. Shihemi nesër në datën 20 shtator, Time Capsule, Capital T." Dhe përsa i përket kategorisë së sportit, unë do të vijoj duke ju informuar përsa i përket rezultateve të ndeshjeve të Champions League të mbajtur në datën 17 shtator. Inter dhe Slavia Praha me rezultatin 1-1. Lyon dhe Zenit në rezultatin 1-1. Napoli dhe Liverpool në rezultatin 2-0. Salzburg dhe Genk në rezultatin 6-2, plot 8 gola të shënuar në këtë ndeshje. Dortmund dhe Barcelona 0-0. Benfica dhe Leipzig 1-2. Chelsea dhe Valencia 0-1 dhe Ajax me los 3-0. Tani unë do të vijojmë rezultatet e ndeshjeve të djeshme përsa i përket kategorisë Champions League. Klub Brugge dhe Galatasaray në rezultatin 0-0 me rritat të paprekura. Olympiakos dhe Tottenham në Brazil 2-2. Paris dhe Real Madrid 3-0. Bayern dhe Zvezda Vesta 3-0. Dinamo Zagreb dhe Atlanta 4-0. Shakhtar Donetsk dhe Manchester City në rezultatin 0-3. Leverkusen dhe Lokomotiv Moskva në rezultatin 1-2. Atletico dhe Juventus në rezultatin 2-2. Pa dyshim, një prej ndeshjeve më të spikatura të Champions League ishte ajo e Paris dhe Real Madrid, e cila përfundoi në rezultatin 3-0. Tre gola të shënuar në portën e Real Madrid. Në 578 ndeshje është hera e parë në të cilën ata nuk shënojnë në ndeshjen e parë të Champions League. E pavestueshme apo jo? Me njëherë pas këtij dajmi, gjithë fansat kanë reaguar duke kërkuar largimin e Zidane. Mirpo, mos të harrojmë se me Zidane, Real Madrid është padur 3 herë kampion e Europës. Të nderuar miqtë, gjithmonë unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju shpresoj që të kaloni një fundjavë sa më të këndshme. Bashkë dorëshimi në puntat e ardhshme, mos harroni subscribe.